japi vendim Spaku. Dhe çështja e 5D-s, po flas në opinionin publik, e ka dobësuar Velijen, pozicionin e Velijet? Padyshim Velijej ka problem politik dhe moral. Politikë dhe moral, po flas se legal është çështje e Spaku dhe të them legal është ajo tjetra. Imagjino, thash edhe një herë, le ta thrasim në apel absurdin. Imagjino sikur dilte në katë dytë, katë tretë ku e ka zyrën e bashkisë, thoshte, po më bëjnë ndjekje politike, nuk vete. Çfarë janë ka prokuror? Të mos shkoj çfarë duhet bënte në këtë pozitë dhe në këtë moment që jemi. Por. Kjo është vetëm ai vetë si entitet tani. Duke parë se si po shkojnë gjërat, mënyrën shumë të gabuar të adresimit që po i bën PD-ja kësaj çështje, domethënë aksionit dhe jo pritjes, po sill në të kundërt për paradoks forcimin e tij. Së pari, domethënë ai pasi Vajtin Spak Lorenz Tetor është më i fortë, forcimin e tij në opinion publik është më i fortë. Jo, Tetor pasi Vajtin Spak. Po pra, po opinion publik do mendoni ju? Po identifikon si numrin 2 të Partisë Socialiste, vetëm në kryeministrinë, parlament dhe tani në bashki janë hedhur bombat Molotov. Në fakt, betejë duhet të jetë, betejë duhet të jetë, sepse betejë elektorale për pushtetin mund të jetë mos o zot tani në tetor. Ose ta betejë politike në tetor, ose në pranverën e vitit të ardhshëm. Po ta marrësh nga protesta. Objektivi është Edi Rama. Zyra e Edi Ramës ka protesta. Këta mendojnë tani e transpozojnë pra ti mendon që nga kombëtare e bëjnë lokale. Nuk marrim dot pushtetin në gjithë Shqipërinë, po e marrim kjo betejë e fuqizon thua ti. Pikërisht pra i hodhin lopatën dhe e bën atë të faktorizohet edhe brenda Partisë Socialiste. Tani, më lejo të citoj një shkrim. Domethënë që fuqizohesh pse do të shkosh pak. Jo, nuk e kuptoj. Erën tjetër do të shkoj 10 orë do dalë edhe me kohë. Bësh betejë politike. Ta politizosh betejën e mendimit. Po të citoj, një shkrim që e kam bërë kohë më përpara, meqense në gjithë këto kohë flitet për PD-n, çarja njërën tjetrën, nëse do ketë kohezion, dhe ka 2 vjet e gjysmë, 3 vjet që jemi marrë me këtë gjë. Në këtë shkrim thosha diçka të tillë, Fevzi, që në PS ka 2 vjet kuqe. Njëra është që nuk të falin karrierën e dhuruar, dhe ka shumë të tillë që u është dhuruar karriera atje, i pranojnë si të tillë, por nuk i do njëri. Po. Dhe dy, nuk të falin edhe suksesin vetjak. Kudo? Në Shqipëri ka vetëm 4 politikanë, 3 nga ta kanë ardhur që nga vitit 90, që është Berisha, Rama dhe Meta, dhe një të katër që është Velijej, të cilët nuk lënë indiferent opinionin publik. I duan apo i urrejnë është tjetër histori. I votojnë apo i refuzojnë është tjetër histori. Por vetëm këta njerëz. Kush? Zotin Basha. Ka një qëndrim publik sapo ka dalë Lorenz. Ka një qëndrim publik sapo ka dalë. Se kujtova, se ti i mban më shumë se unë. Blendi thonë që sapo është mbruar zoti i kësaj shtrëngonte, as nuk të lëshonte ky personazh që thua ti. Po të konfirmuar pak ose ta mashkruajnë. Ma konfirmoni pak. Ma konfirmoni pak të lutem, që to të kryqi. Shimos ma. Sapo thonë shiveni pak mos e gjeni Igli Hasani, ministri i jashtëm, sapo është caktuar nga Rama drejtues politik për Tiranën. Me që Erioni është forcuar, me që është i fortë. Po, vetëm Lorenz, tani, tani më dëgjoj një sekond. Do caktohet edhe më lart. Ndihet. Më dëgjoj një sekond se kjo ndoshta do të arrisim detyrë. Kjo ndoshta mund të të vlejë edhe ty nesër. Po. Thash nuk të falin karrierën e dhuruar dhe suksesin vetjak. E pas ke marrë çfarë që vija e tretë, vija e tretë e kuqe, që si në PS, si në pak më barazin të folur. Velia ishte politikan e kooptuar në Partinë Socialiste, po folë 3-4 orë me gënë për Lorenzo Lorenzo. Vija e tretë e kuqe është ajo që më gjuaj sindroma e Alipash të Pelenës. Që këtë sindrom e ka vuajtur në kuriz Edi Rama nën mjekrën e Fatos Nanos, dhe do të avuen edhe në PS ata që kanë menduar dryshe. E kanë vuajtur në PD, Indiri Oldashi, edhe Basha gjithashtu. Se thash se po i thua dhe Basha. E pra se e kujdo. Po. Dhe do të avuen edhe personajet të tjerë në PD. Dhe lija i dhatë parë.